Një gjykatës federal këndaluar Martin Shkrelin për jetë nga industria farmaceutike, duke thënë se ishte ekzekutivi i kompanive farmaceutike, mund të dëmtonte sërish shoqërinë përmes monopolizimit të ilaçeve të rëndësishme. Shkreli, që po vuan një dënim me burg prej 7 vitesh për mashtrim me sigurimet, duhet edhe të paguaj 64.6 milion dollar dëme për viktimat, tha gjykatësja Denise Scott. Ndalimi i një individi nga një industri e tërë dhe kufizimi kapaciteteve të tij të ardhshme për të fituar jetesën në këtë fushë është një vendim serioz dhe duhet marrë me kujdes dhe vetëm nëse është i arsyeshëm. Sjellja skandaloze e qëllimshme, përsëritur dhe e rrezikshme e Shkrelit kërkon marrjen e një vendimi të tillë. Rreziku i përsëritjes është real pasi Shkreli nuk ka shprehur keqardhje dhe as ndërgjegjësim për faktin se veprimet e tij kanë shkelur ligjin. Dikur i quajtur njeriu më i urryer në Amerikë, Shkreli, 38 vjeç, u bë i famshëm pasi rriti papritur çmimin e ilaçit të AIDS-it Daraprim në 2015 me 5000%, nga 13.50 dollar që kushtonte një pilul, ai e çoi çmimin në 750 dollar për pilul. Shkreli siguroi kontrate ekskluzive të furnizimit për një nga përbërësit kyç të Daraprimit, duke vonuar kështu konkurrencën gjenerike për të paktën 18 muaj, tha gjykatësja. Kompania e Shkrelit Turing ndryshoi më pas emër duke u quajtur Viera dhe arriti marrëveshje pak paragjyqit me autoritetet, duke pranuar të paguaj 40 milion dollar për fitime të paligjshme. Në një vendim me 135 faqe, gjykatësja tha edhe se Shkreli vazhdonte të drejtonte politikat e Vierës dhe të zgjidhte drejtuesit e kompanisë dhe e bënte këtë madje edhe nga burgu, duke përdorur ndoshta një telefon të futur kontraband në burg apo telefonët e autorizuar të burgut. Ai qëndroi në kontakt me drejtuesit e Vierës dhe ushtronte ndikimin e tij mbi kompaninë si aksioner më i madh, thuaj në vendim. Shkreli është në burg që nga 2017 dhe do të lirohet në tetor 2023, ose një vit më herët, nëse përfundon me sukses një program të lirimit të parakohshëm.